Përshëndetje të rishikues të nderuar të televizionit Syrivision. Sot kemi ndarë një hapësirë për autikët dhe do të bisedojmë me psikologën klinike Fatime Sahiti. Vjen nga Asociacioni Nacional i Autizmit. Fatime, të falenderojmë që ndave pa kohë për ne për këtë intervistë. Faleminderit shumë. Fatime, I gjithë muaj prill është karakterizuar me aktivitete të shumta të personave që merren me trajtimin e autikëve. Personalisht ka vite, pavarësisht se jeni re në moshë, ka vite që merreni me fëmijët kryesisht, por edhe të rinjtë që janë të prekur nga autizmi. Por fillimisht, çka është autizmi? Për gjithë ata që mbase nuk e dinë. Autizmi është një çrregullim neurologjik, I cili ndikon personin në mënyrën që mendon, flet, komunikon, vështirësinë e tij në të kuptuarit të gjuhës, në vështirësinë e tij në të shprehurit të gjuhës, në sjellje përsëritëse ose stereotipike që shihen në fushën klinike dhe në marrëdhëniet e tij ndërpersonale me tjerët. Shenjat e para, fëmijët fillojnë të shfaqin nga mosha 2 deri në moshën 3 vjeçare, atëherë kur është edhe koha që fëmia verbalisht më shpreh kërkesat e tij. Fëmia shfaq vështirësi me kuptu gjuhën, për shembull është një fëmijë që kur ti thon bëllë derën, fëmia nuk e kupton, se është problem, është fush në vështirësinë e tij. Një shenjë tjetër është kur e thrasin fëmijën dhe nuk reagon, nuk mban kontakt me sy. Është fëmia që preferon me lujt vetëm, nuk socializohet me të tjerët, jo pse nuk don me që në mersin e moshatarëve të tij, po për shkak se kjo është fush në është në vështirësinë e çrregullimit që fëmia e bart. Një diçka tjetër që I karakterizon janë lëvizjet përsëritëse të vazhdueshme, për shembull përplasje të duarve, gishtrenjeve, lëvizjet e trupit anash, majtas, preferenca për me shikuar me një kënd, rrotullimet rreth vetës, rrotullimet në dyshemi. Diçka tjetër që I karakterizon fëmijët me elementet e autizmit është edhe fakti që ata kërkesat e veta nuk mund me I bo drejt për drejt verbalisht. Për shembull e prezantoj një sjellje problematike. Fëmija është mësu me qajt kur don me marrë telefonin. Kjo ju ka përforcu se sa herë që fëmija ka qajt, ju ka dhon telefoni. Kjo nuk kupton që është bën një konekt, një lidhje mes këtyre dyja dhe kështu që fëmija pavarësisht kapacitetit për me thon apo mos me thon fjalën ka preferu me qajt për mi ikë komunikimi ti. Diçka tjetër është edhe mënyra që është fëmijet me autizm luajnë. Për shembol, për drisa për fëmijet të tjerë, një makinë është dizajnu për me lujt në lojnë komunikacioni, me vozit, me ndalë, me mbush me diçka. Për fëmijet me autizm është të zakonshme të shohim kur të rëndisin makinat në dyshemi. Ose preferon atë makinë vesh për shkak të ambalazhit apo numrave që I ka, ose ngjyrës materialit që e bën, ose rrotullon një makinë dhe preferon me lut me rrotën e tij, ose hapet dhe mbyll vazhdimisht derën. Pra janë kret këto shenja të cilat I kanë I bartin personat me elementet e autizmit. Por duhet me theksu që autizmi është spektër dhe secili individ që ka elementet e autizmit është I veçantë dhe prezanton karakteristikat e veçanta të tij. Shumë njerëz të rëndont, I hasim kur thonë se është I sëmur me autizëm. Është sëmundja autizmi? Në fakt, shumë pytje e drejtë dhe që lune, për arsye se gjatë me quajt një person me autizëm I sëmur, e stigmatizon fëmin, e viktimizon, ndikon në familjen e ti dhe në kretë komunitetin e ti. Do me thonë e blokon potencialin unik që një fëmi me autizëm e ka për me mri, mu inkuadru në një shkollë të regullt, me mri me zhvillu ato që fëmija ka. Se na e dim që fëmijet me autizëm kanë shkatësit mrekullueshme në artë, në piktur, në muzikë, kemi me në piano, në gitarë, e në krejta fushat e tjera, kështu që është shumë gabim u që Për shembull fillimisht ca keni. Bravo sa mirë e ke thënë. Merre një lodër çojën në shport. Mbyllë derën.
Fillimisht fillohet me hapat vegjël që fëmija ndihmohet fizikisht deri te dera, se cili është objekti, se qysh mbyllet, më saktë mi tregu fëmi se çka i kena kërku. Për shkak se fëmija bashkëpunon, po veç është fushë, ai e ka vështirësi, nuk mrin që me transmetuat të vështirësinë e tij. Fatime, ju punoni në jeni si terapiste në asociacionin kombëtar të autizmit. A ka fëmijë ose të rinj që janë autik dhe nuk i sjellin për të trajtuar ose për të marrë terapinë e nevojshme tek asociacioni juaj? Tash po besoj që po ka dhe konsideroj që kjo vjen si rezultat i dy faktorëve, i gjendjes së rëndë ekonomike të mbar popullit ton, fatkeqësisht, dhe mungesës së vedisimit për një qendër e cila i shërben fëmijëve me autizëm, se ndodhë që pas diagnostifikimit, që është në rolin e psikiatrit fëmijës me realizu, prindi merë diagnozën autizëm, ose të dyshuar për elementet të autizmit dhe nuk e ka qartë vendin se ku trajtohet dhe cilët janë hapat e matutjeshëm se qysh mu realizu. Ose në rastin tjetër, kur prindi vjen deri në kontribut për shkak se është seancat janë shumë të kushtueshme dhe merret mesatarja e tyre çmimit që e paguajnë prindrit. Prandaj konsideroj që ka shumë të tjerë që e kanë nevojën, përkundër numrit mjaft të madh fëmijëve që i trajtojmë janë në shërbim të seancave tek ne. Tek shteti dhe konkretisht tek Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale dhe sidomos te Ministria e Shëndetësisë për të ngritur kapacitetet dhe të ndarë fond për këta persona dhe njerëzit që merren me ta. Pikrisht pajtohem dhe kjo fikse si rezultat që organizata ndër vite nuk ka marrë mbështetje institucionale për kundër përpjekjeve tona dhe ato mbështetje që kanë qenë duhet përmend në vitin e kaluar që është bo ekspozita e fëmijëve ku për herë të parë në Kosovë është marrë një ekspozitë në nivel të tillë ku fëmijët me autizëm i kanë prezantuar pikturat e tyre të cilat i kanë realizuar. Pra ka qenë art i tyre, kjo ka qenë një mbështetje e komunës së Prishtinës. Po konsideroj që mbështetje të vazhdueshme financiare për organizatën tonë kishin me qenë të mirë se ardhuna që mu ngrit kapaciteti dhe mu pranu fëmijat, vedisimi i mbar komunitetit me këto edhe puna drejt në zhvillimin e potencialeve unike që i kanë personat me autizëm. Fatime, ti në fillim të kësaj bisede përmende se është moshfare e re kur dallohen fëmijët me autizëm, por të flasim pak për prindër të rinjë. Prindrit të referum nga psikiatri, në disa raste e referum. Një vjeqar, a dalohet? Një vjeqar. Diagnostifikimi e autizmit është mjaft kompleks, si rezultat i kompleksitetit të çrregullimit. Dhe deri në moshën 3 vjeqare nuk mund me konkludu se për çka po bëhet fjalë. Në raste të caktuara mund të jetë një zhvillim në vonesë. Në raste të tjera mund të jetë një mungesë stimulimit, një lidhje e caktuar vetëm me një objekt. Po, pa u plotësuar numri i elementeve caktuar nuk jepet. Një vjeçar, një profesionist i fushës kishte më qenë rregull, kishte më dallu. Po për një prind i referohet moshës, një vjeç është i vogël. Një vjeç e gjysë është i vogël. Po flas prej perspektivës prindit, po kur fëmia mbrin 2 vjeç e gjysë, 3 vjeç, 3 vjeç e 2 muaj, 3 muaj, atëherë pritet nga krahasimi social me fëmijët e tjerë, me fëmijët e shokve, partnerve të tjerë që i kanë, prindrit fillestar që kanë fëmijën e parë mund me vrejtë që fëmiju i dikuj tjetër ta shko fjallë, ta shreagon kur i thirët emri,
tash ndërvepron me të tjerët, e ndan botën emocionale, arrin me imitu, drejtohet me gesht për gjana që i dan. Do të thonë janë krejt këto që janë në vështirësitë e një fëmijë.
dinë me bo, dinë me bo në mënyrën më të mirë të mundshme. Prandaj, unë konsideroj që zhvillimi I kapaciteteve tyre, I potencialeve tyre unike, mrin deri në kishme qenë e mrekullueshme nëse mrin deri në nivelin ku fëmia është I pavarur me realizuar një punë, qoftë në piano, qoftë në pikturë, qoftë në një sferë tjetër. Dhe mund mja dal më mirë kisha me thonë, është se personat e rëndë. Fatime, edhe diçka tjetër. Autikët, më thonë, u folë shumë për ta, por a dihet prej shka shkaktohet autizmi? Jo më bo hullumtime shumë ta, për çdo herë në fakt neurolog, psikiatër të fushës, psikolog klinik, është një dilemë shkencës akoma. Më qenë se shkaktari I autizmit nuk dihet, është folje për folje për vaksinën si hipotezë që është ngritën, po dhe si rezultat I kësaj shumë prind vendosen mos mjavdhon fëmijëve pasus që e kanë pas fëmiu që ka autizm vaksinimin, që është shumë e rrezikshme, që është mundësie hapjes e infekcionëve dhe viruseve të shumë të aprin nga që kam bron vaksina, po kjo është një diçka që është vërtetu, që është autizmi nuk përkon me vaksin, dhe kjo hipotezë është kohë më pare largume. Akoma është diçka që është sfidë për shkencën, dhe është sfidë për shoqërinë dhe për krejtë komunitetin e njësht. Thuhet, kjo gjithmonë është relative, që numri autikëve po rritet në botë. Qëndron kjo? Po, qëndron. Fatkeqësisht në Kosovë nuk kemi dhëna statistikore për numrin e fëmijëve të prekur me çrregullimin e autizmit, po duke u referu të dhënave që I kemi nga vende të tjera, kështu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës numri shkon 1 në 68. Do me thonë, I 68-ti, random list fëmi, është I prekur nga autizmi. Dhe do me thonë, nëse bojmë një mesatare, njëta qëndron dhe në Evropë nga hullumtimet të fundit, dhe konsideroj që e njëta du të qëndroj dhe në Kosovë, me gjithse nuk kemi dhona statistikore. Gjithashtu, nuk dihet arsyeja pse është kjo ndritje, duke qenë se nuk njohim akoma shkaktarin se cili e ka prodhuar. Fatime, ju dhe gjithë kolegët tuaj nga Asociacioni Nacional I Autizmit I keni vënë qëllim vetes që të merreni pa ndalur me këta persona. Por si ta në çfarë forme me 2-3 fjali ta ngrisin vetdijen e shoqërisë që të mos I shikojnë me sy ndryshe autikët, po edhe personat e tjerë me aftësi të kufizuara, pse jo? Kisha me thonë që mos t'i viktimizojmë për shkak se viktimizimi e blokon pavarësimin e personave me autizëm. Të besojmë në kapacitetit e tyre dhe të punojmë drejt deri në pavarësimin e tyre. Ti pranojmë qysh janë. Të falenderojmë që pranuat ftesën për këtë intervistë, ju dëshirojmë punë të mbarë dhe sa më pak të lashe atje ku punoni. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Faleminderit. Shikues të nderuar, këtu po e mbyllim të intervistë. Miru po afshim në intervistat e tjera.